Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. BE shtyn hapjen e kufive, kur mund të udhëtojmë lirisht në zonën Schengen. Bëhet e ditur nga burimet e sigurta se shtetasit shqiptar dhe të vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor do ta kenë të pamundur të udhëtojnë përkohësisht drejt zonës Schengen, të paktën deri në datë 30 gjershor. Ky njoftim vjen për shkak se shumica e shteteve anëtare të BE-s janë shprehur në favor të shtyrjes së afatit fillestar për rihapjen e kufive të jashtëm, duke qenë se në fillim ky afat ishte fiksuar në 15 qershor, tashmë shtyhet me 2 javë të tjera deri në datë 30 qershor. Pra ky ishte konkluzioni i takimit me videokonferencë të ministrave të brendshëm të BE-s, që është shpallur në konferencën e shtypit përmbyllëse të takimit nga presidenca kroate. Komisionerja Europiane për punët e brendshme Ylva Johansson konfirmoi, tha se Komisioni Europian do të punojë ndërkohë me shtetet anëtare për të përcaktuar tamam kriteret mbi bazën e të cilave do të rihapin kufit e jashtëm të BE-s. Ndaj dhe pritet që javën e ardhshme Ekzekutivi Evropian të prezantojë rekomandimet për kriteret e duhura. Shumica e shteteve anëtare mbështeten një shtytje të afatit për hapjen e kufive të jashtëm me 2 javë. Kishte disa mospërputhje lidhur pikërisht me kriteret që duam të ndjekim. Ne do të vazhdojmë diskutimet me shtetet anëtare para se të propozojmë udhëzimet e Komisionit Evropian për rihapjen e kufive të jashtëm, u shpreh ajo. Ndërsa lidhur me kufit e brendshëm të zonës Schengen, shumica e shteteve Schengen janë shprehur në favor të hapjes së tyre në 15 qershor dhe vetëm me disa shtete anëtare në fund të qershorit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.